Çfarë po ndodh në Bulqiz, 6 lëkundje tërmeti brenda pak orëve? Brenda disa orëve në Bulqiz janë shënuar disa lëkundje tërmeti. Si të shihet edhe nga të dhënat e fundit të tërmeteve në Shqipëri, në Bulqiz janë ndjerë rreth 6 të tillë. 5 të parat kanë qënë me magnitud të vogël, ndërsa i fundit i cili undje edhe në Tiran, është me magnitudën 4.5 balë të shkallës së Richter. Zona e Bulqizës njihet nga sismologët për aktivitetin e lartë sismik, pasi edhe pak javë më parë u regjistrua një goditje e fortë e shoqëruar me disa të vogla më pas. Fatmirësisht deri më tani nuk raportohet për dëme në materiale apo në të lënduar. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.